Për çfarë u bë kjo ceremoni e bujshme 5 vjet më parë? Vetë qeveria shqiptare e kryeministrit Edi Rama vendosi t'i pajiste lojtarët e kombëtares me pasaporta diplomatike në vijim të suksesit të madh në Euro 2016. Kuqezinjtë e drejtuar nga Gjani Debiazi arritën në fazën finale, realizuan dhe fitoren e parë historike, e Rama u ndjej detyruar për t'i dhënë një shpërblim të veçantë. Kan kaluar 5 vjet dhe njëjti kryeministër ka bërë prapakthehu, duke u kërkuar zyrtarisht lojtarëve që t'i kthejnë ato pasaporta. Ministria e Jashtme i ka dërguar ditën e djeshme në selinë e Federatës kërkesën zyrtare, duke i kujtuar se VKM-ja e vitit 2016 është fuqizuar nga një tjetër VKM e 2019. Nuk dihet se përse fillimisht yjet kuqezinjë u cilësuan të denjë për to, ndërsa 3 vjet më pas u vlerësuan si kategori që nuk e meriton. Jo vetëm kaq, por qëndrimi i ministrit të jashtëm të asaj kohe, Cakaj, ishte me dy standarde. Fillimisht ai deklaroi se pasaportat diplomatike i kanë njerëz që nuk e meritojnë. Sot në Shqipëri ka më tepër se 350 persona që mbajnë pasaportë diplomatike në shpërputhje me ligjin dhe që dalin e hyjnë nëpër kufit ndërkombëtar si personalitete me status të veçantë. Pas polemikave që u krijuan dhe përgjigjes publike nga lojtari i kombëtares Andi Lila, Cakaj ndryshoi qëndrim në prag të ndeshjes me Islandën. Ai shkruajte në Twitter, duke i uruar kombëtares një mbrëmje të suksesshme sonde, informoi se lajmi shpërndar në hava, lidhur me heqjen e pasaportave diplomatike të kuqezinjve është fund e krye i gënjeshtërt. Kombëtaria e pati mbrëmjen të suksesshme duke mundur 4-2 Islandën në Elbasan Arena, por të pavërteta dolën fjalët e Cakajt. Nuk është e qartë se çfarë detyroi qeverinë të shkelte mbi veprën e saj. Interesi i njerëzve të tjerë për t'i pasur ato pasaporta që janë në numër të kufizuar, apo ndonjë rivaliteti Cakajt me pararsin e tij Bushati. Gjithsesi përfundimi është që heronjtë e 2016-s do duhet të kthejnë pasaportat, që nuk e kërkuan as pak, por thjesht u adhuruan, ndërsa duhet t'jenë shumë të habitur sepse dhuratat si rregull nuk merren mbrapsht.